sheshi tek stacioni i trenit do të mbajë emrin e albanologut hungarez Baron Franz Nopce. Emri i sheshit u miratua nga Këshilli Bashkiak ditën e premte gjatë mbledhjes, ku i pranishëm ishte kreu i Bashkisë së Budapestit Gabor Demski. Plakati ku shkruaj emri i sheshit u zbulua nga nënkryetarja e Bashkisë Albana Dimitri dhe kryebashkiaku i Budapestit. Të premten Bashkia e Tiranës mori vendimin, të cilin po jetësojmë sot. Në kuadrin edhe të vizitës së kryetarit të Bashkisë së Budapestit, t'i vinte emrin sheshit që është në përfundim të bulevardit Zogu i Parë, me emrin e albanologut të shquar, baronit Franz Nopca, i cili në fillimet e shekullit të kaluar ka bërë një sër studimesh të thella për sa i takon Shqipërisë dhe në veçantia saj të Veriut. Ndërkaq kreu i Bashkisë së Kryeqytetit Hungarez u shpreh se vendosja e emrit të albanologut hungarez në një nga sheshet e Tiranës do të pasohet me vendosjen e monumentit të Skënderbeut në Budapest. Për këtë është hapur tenderi ndërkombëtar ku mund të marrin pjesë edhe artistë nga Shqipëria dhe gjithçka do të financohet nga Bashkia e Budapestit. Inaugurimi i emrit të sheshit është shoqëruar dhe me një këngë për Evropën, kënduar nga një këngëtar hungarez.